Nuk po. Çikën e kom në Gjermani, i ka 7 shtëpia. Ja kqyri oborrin, ja kositi, ja nriti, ja vaditi, ka Krejt ti? prish krejt. Unë, 50 herë s'mi qenë mujt. E pse? As, në 3-4 mujt s'mi qenë. Ta e bën për Unë e bojnë se e kom çikë. normal. Ajo s'është në gjendje me qua 7 shtëpia i ka, i merr 30.000 euro me siguri në mujt. I kom lonë një dy herë atë i kom thonë, ani, po, bilem shku në detin, tha na po vjen, tha se asë me juve në detin, Po- fjallë e rana e ladit. Ta lidh si një Wallahi lloj nuk koke. dan, nuk dan, diçka o nervozu në mua, diçka një. Atë një sotit me zvet. E, Përshëndetje. Faleminderit. E, a mendon që duhet me i lënë hise edhe vajzave njëjtë sikur djemve? Po mu ma mërmenja duhet në me një anë. Po në anën tjetër, ata shkojnë e morën edhe atë hisën të burri. Po, a mendon Po, që nesër mas nesër me nëse pas, s'është me me burrin, me pas hisën të baba? Po, që bëhet keq duhet me pas. Duhet me pas. Duhet me pas, gjithshysh. A mendon që duhet për me, prindi me i lënë hise pa e kërku vajza hiç hisën me i jep? Kanë thonë për para dy hise i merë zëne moshkli, djali një hise qika. Qik. Për para, kon, kështu kanë thonë. E tash si ka rrotëllune, sa këtë që të sen është. E ti, a Valloj, me milion duhet, po s'kam shka milion një shtëpi. një shtëpi, po. Veç një supë. Po të paktën, të paktën Po, moralisht. Të paktën moralisht, po mërë se që ai, dhe në cili A po ka. më tregon sa je i kënaqur me fëmijët e tu? Vallahi, një 70%. më. 70. 60-70, ma shumë jashtë. Pse? A ka pas rast që të kanë idhnu ndonjëherë edhe? Po qysh jo, mërë qysh ti dhojt fëmija sa, dhe fëmija sotit me zvet. E pse? A je një Valla. ndonjëherë keq që ki thonë që të e ki bo gabim djalë jam, nuk bën Shumë- me bo që. I kom thonë shumë herë, po s'po ngujnë. Nuk Çikën e kom në Gjermani, i ka 7 shtëpia, se bajat, po 7. Këtu e ka një, se bajat nëse i dale, a që një, po në të min. Ja kqyri oborrin, ja kositi, ja nriti, ja vaditi, ka Krejt ti? prish krejt. Unë, 50 herë s'mi qenë mujt. E pse? As, në 3-4 mujt s'mi qenë. Ta e bën për Unë e bojnë se e kom çikë. normal. Ajo s'është në gjendje me qua 7 shtëpia i ka, i merr 30.000 euro me siguri në mujt. E qështu, A i sa ki lip, t'na- a i ki lip ndonjëherë me thonë, I kom lonë një dy herë atë i kom thonë, ani, po, bilem shku në detin, tha na po vjen, tha se asë me juve në detin. po të paktën me thonë që merri që to mos e s'mund Me si shku, nga, tha ku të kthehemi, po t'japi parë shkoni në banjë, të kot. Tha shani. Dy tre herë ju thash, kena harru, shku në Gjermani, edhe me tha çashtu. A ka me të pik marak se Po shani zot po më vjen një natë se jo në parë kam të mija, për mana po A- dikysh fjala është pak, Qa edhe ashtu? evladi është fjala e rana e evladit. Normalisht që E, thonë qa ka, kemi ta ju dhënë zemrën. Po, po sha zot, nëse E me djem i sa je i huj- kënaqur. mirë, qa thoshta e kam në Gjermani, mirë është shumë. A po të ndihmon? Edhe që një shajë me to, i s'kam nevoj, s'kam nevoj, i kam më. Këtë që i të shanë këtu punën të, që të në varash ka, e kanë 800 euro muj, njëni është i do me e kanë tri luftat, edhe invalid merë edhe pri Edhe- invalid, edhe po. kështu sha runë me një vend. Do me thonë veç një vajzë e paske. Jo dy, ko. Dy. Edhe aja ka shku, po hala së drejtu. Edhe ajo, a po Bile- më tregon, a ka pas, a me cilin je ma i lidhun prej fëmijëve? Pasha zotin, Cili ta kupton ma kjo shumë? ma i urtë që këshan këtu, ma i këthishëm. Aja tje shka është, është pak ma kështu, ama ma i mirë është aja. Ma i drejta. Ma i drejtë aja shumë. E a po ai- më tregon, a të kanë dalë halo hakesh, a mendon që Jo, vllai, hala jo, hala jo, një herë s'kom pas nevojë qaq, kom, to, një, i kom 2000 euro të një që i kom do kapa kapa kështu pi penzionit, ka 100 euro i mor, mi pasha 20 po. e me një pse kerta. qikat nuk po thonë bab çdo muj kena me ta lidh. si një Vëllai, lloj nuk koke. dan, nuk dan, diçka o nervozu në mua, diçka një. A ki boti naj sen që E, ki? pak, ka diçka, pak, po nuk mirë be para baza ja. Po, Unë e, i kom a pse ki 70 vjet boti? gaboj, nashta ku më ditë sa herë. A mendon gaboj që e ki vogla. dhënë ashta me naj fjalë, i kam betë Jo, me qetër sen diçka. E, E çka? s'duhet si kum bo kur që asaj personalisht. Që tërkon diçka në kom fjallë. Aha, a një a ki diçka me i thonë asaj publik? Jo, vallahi s'kom çka mi thon sen, brini ota e ta vazhdon jetën e A vet. je i martuar, punën a e e ki vet. bashkëshorte? E kam, e kam. E kam Bile bashkëshorte. për momentin në Gjermani, ka shku që një javë, Ku ka me të në pushu tri te javë, qikat, Te a? qikat edhe te Te- djali, po. Qështu. Po. E a s'ki kur gjo me i thonë vajzave të paktën? me Vallai thonë i që- përshëndes, i uroj, inshallah punë të marr, jetë marr, shnetën. E ti pse shkove në Gjermani? A, më kanë lutë, vallahi, billahi, që këtë që vogël, hajde, gjali, hajde, së rri, një javë, jam konë 10 herë, Jam su. një javë, jam mësu qëtu nga zep. Që shtu jam thuna. su nga zep.